Gjykata e Shkodrës ka dhënë masën arrest me burg në mungesë për dy djemtë e ish-prefektit të Shkodrës, Paulin Radovani, të cilët ndodhen jashtë vendit. Ndërsa për ish-prefektin, gjykata ka dhënë masën detyrim paraqitje, gjithashtu është dhënë masë arrest me burg për 12 personat arrestuar, si të dyshuar të përfshirë në skemën e fajdeve. Gjykata e shkallës së parë në Shkodër ka dhënë masën arrest me burg në mungesë për dy djemtë e ish-prefektit Paulin Radovani, ndërsa ka vendosur detyrim paraqitje për ish-prefektin me synim që ky i fundit të mos largohet jashtë vendit. Prokuroria ka nisur një hetim kryesisht për dy djemtë dhe ish-prefektin me akuzën për mashtrim. Ish-prefekti bëri një denoncim ndaj 22 personave, teksa 12 prej tyre u arrestuan dhe 3 të tjerë janë në kërkim, ndërsa të tjerët kanë masa më të lehta. Denoncimi u bë pasi 12 arrestuar sipas ish-prefektit kishin dhënë para me fajde ndaj dy djemve të tij dhe disa të tjerëve, të cilët kanë luajtur rolin e garantit duke marrë para për llogaritë të dy djemve të Radovanit. Dy djemtë e tij, njëri prej të cilëve antar në Këshillin Aktual të Bashkisë Shkodër, Elton Radovani, si shkak i bigjozit dhe varësisë ndaj kazinove, nisi duke marrë hua shuma të mëdha parash tek persona të ndryshëm në Shkodër, të cilët ja lëshonin me një përqindje që varionte nga 3 deri në 20%, siç u bë ditur nga prokuroria e Shkodrës. Dy djemtë ish-prefektit kohët e fundit janë arratisur jashtë Shqipërisë për të shpëtuar për ndjekjes nga fajdi gjit, ndërsa veti ish-prefekti mësohet se dollet ende në Shkodër. I ndodhur mes këtyre problemeve, në një moment Paulin Radovani ka vendosur që të shkojë në prokurori dhe të dënoncojë disa prej emrave të cilën ai vet apo dy djemtë e tij kishin marrë para hua. Gjykata e shkallës së parë në Shkodër dha masën e sigurisë arrest me burg në mungesë për djemt e Radovanit, ndërsa hetimi vazhdon për këtë çështje. Shuma e borxhit në total e familjes Radovani në 3 vitet e fundit mendohet të jetë rreth 13 milion euro.